Harry Bajraktari vjen nga familje e madhe Bajraktari të Vranosit, e njërë në Dugajin dhe më gjërë në Kosovë. Familja Bajraktari ka bërë një rrugëtim të gjatë në të gjitha proceset historike dhe në levizje tona kombëtare, në kohë dhe periudat të ndryshme. Origjina e familjes Bajraktari është nga Malësia e Gjakovës, nga fshati Geg Hysen, jo largë qytezës e Bajramsurit dhe i përket fisit Krasniqe. Përfaqësues të kësaj familje morën pjesë që herët në lidhjen e Prizrenit, lidhjen e Pejes e lidhjen e Besës në verrat e Lukës. Kulla e Bajraktarit në Vranos ka shërbyer si fortifikat për luftëtarët e Haxhizekës e Bajramsurit kundër ushtrisë Osmane. Këto kulla dhe familja Bajraktari janë përballur e janë ndjekur disa herë nga pushtuesit Osman, Sërbe Malazez. Persekutimi për veprimtari nacionaliste nga serbo-komunistët, bastisjet dhe dëbimi e shoqëroi këtë familje gjatë, deri kur Med Bajraktari, babai i Harry Bajraktarit, vendosi të largohte nga Kosova në vitin 1969. Harry Bajraktari lindi në Vranos të Lugut të Baranit, në një mënyrë ose tjetrën, që në vegjili, a ishte dëshmitar i historisë së familjes së tij. Tregimet e gjyshit të tij, Musli Bajraktari, për origjinën e familjes, vuajtjet dhe peripecit, lanë mbres të pashlyer në memorien e Herit të vogël. A ishte vetëm 12 vjeç, kur u desh të ndërpriste shkollën për të ardhur në Amerikë. Një vendim këmbgulës e kurajos që babai i tij Meta mori për të emigruar në Shtetet e Bashkuara. Kontinenti i ri ishte relativisht i panjohur për shqiptarët teksajane. Teksa aeroplani i afroi New Yorkut, a ditë shkurti të vitit 1969, fëmijët e familjes Bajraktari, Harry dhe motrat e tij, pan nga dritaret një botë tjetër, krejtësisht të ndryshme nga jo që kishin lënë pas, dhe një dritë që paralajmëronte një fillim të ri në tokën e premtuar. Bronxi, një lagje e New Yorkut, ishte vendi preferuar për shqiptarët që emigruan në vitet 70. Këtu familja Bajraktari u mirëprit dhe u ndihmua fillimisht nga familja Mulla Osmanaj. Përballja dhe sakrifica prindërve të tij për të mbijetuar i dhan Harry Bajraktarit një motiv të fuqishëm për të realizuar ëndrrën amerikane. Shitblerja e pasurisë patundshme ishte një nga industritë fitimprurëse në vitet 80, atëherë kur Harry, duke punuar për Barry Levitz, një biznesmen hebrej, fitoi përvojën e duhur dhe së bashku me dajen e tij, Rustem Gesin, u futën në këtë biznes. Ndonë se fillimi nuk i premtoi shumë, Harry Bajraktari nuk u ndal. Rritja e vazhdueshme ekonomike prej viti në vit i mundësoi atij dhe familjes të ndërtonin një biznes të suksesshëm që do të mundësonte të mbështeste e të ndihmon të Kosovën, njerëzit në nevoj dhe emigrantët e rinj që vinin nga atje. Pas dy dekadash, Harry Bajraktari do të bëj njëri ndër shqiptarët më me influencë në Washington dhe së bashku me një grup shqiptaro-amerikanësh që nga vitet 90 u angazhuan për të bërë sa më shumë miq, senator, kongresist dhe personalitetet të tjera me ndikim në kongres dhe në shtëpinë e bardhë, në mënyrë që çështja e Kosovës, Shqipërisë dhe viseve të tjera të shqiptarëve në Ballkan të bëshin pjesë e agjendës së politikës dhe diplomacisë amerikane. I met Harry the very first year I was in Congress, which was back in 1989. I very often see constituents who come to my office to visit with me and raise different subjects. And Harry came to my office to talk to me about Kosovo. I was aware of Kosovo because I'm from the Bronx and I always worked and interacted with Albanian people, many of whom came from Kosovo. But I wasn't aware of how terrible things were because the year before, Kosovo had lost its autonomy. And Harry started to tell me about what was going on. Well, I was really so taken aback by it that we decided to form a caucus called the Albanian Issues Caucus.
And the more I did in investigating into what was going on, the more outraged I was at how poorly the Kosovars were being treated. And I decided that I needed to do something about it. I was on the Foreign Affairs Committee. I felt very strongly about it. And the more I got involved with it, the more I felt part of the cause. But it was Harry Bajraktari who really is the one who opened my eyes to everything that was going on, the good and the bad and the ugly. Takimet e Harry Bajraktarit me presidentet e shteteve të bashkuara, senatore, kongresist, kishin një qëllim, lirin dhe pavarësinë e Kosovës dhe rrëzimin e komunizmit në Shqipëri. Harry Bajraktari, inspiruar nga kultura dhe qytetërimi amerikan, me kujtesën atë dheut të cilin e kishte lënë shumë herët, punoi me vullnet të jashtëzakonshëm për ta ndihmuar zgjidhjen e problemit të Kosovës, që në fillim, kur problemi saj nuk ishte i njohur, dhe më vonë, kur Kosova u bë temë ndërkombëtare, gjatë luftës së saj për liri dhe më 17 shkurt të vitit 2008, kur ajo shpalli pavarësinë. Për të sensibilizuar opinionin dhe ligjvënësit amerikan, për të informuar komunitetin shqiptaro-amerikan, dhe si pasojë mbylljes të gjitha medjave të shkruara dhe elektronike në Kosovë nga terrori sërb, në vitin 1991, Harry Bajraktari dhe Rustem Gesi themeluan gazetën Iliria në New York. Përmes kësaj gazete të botuar në gjuhën shqipe dhe angleze, janë artikuluar fuqishëm kërkesat politike të shqiptarëve në Washington. I think that Iliria really helped bring America and the Albanian American community together. I remember when that paper was formed and it was under Harry's auspices. We were able to have a paper in both English and Albanian, which told about what was going on with the diaspora, with the Albanian community in America, with events in Kosovo, with events in Albania. It really helped tie in everything together. And the thing I'm most proud of, and what I had a small part in, but others had a much greater part, was the independence of Kosovo. Now, Kosovo today is a free and independent nation. Just like Albania is part of NATO, we want to see Kosovo as part of NATO, and we want to see Albania and Kosovo as part of the European Union. And if you look, and Harry always says this, if you look at history, Albanians are freer now than ever before. And Harry was instrumental, in my opinion, of tying it together, the diaspora and the Albanian Americans. And Harry has a knowledge of how politics works, how government works, how the U.S. Congress works. And with me and with him and all our good friends here in New York and in other communities, in Chicago and Detroit, we were able to tie that all together and get the political support for freedom and independence of Kosovo. Redaksia e gazetës Siliria vizitoi nga personalitetet të ndryshme, miq të shqiptarëve e politikan nga të gjitha viset shqiptare. Në vitin 1992, kur Bill Clinton bënte fushat për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Hillary Clinton, që ishte angazhuar në ndihmë të kësaj gare të demokratëve, vizitoi disa pjesë të Bronxit dhe më atë rast u ndal edhe tek redaksia e gazetës Iliria, ku njoftua për botimin e saj dhe për forcën votuese të komunitetit shqiptaro-amerikan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gazeta Dielli e Vatras me gazetën Iliria kanë gjashmërinë mës vete, ndonëse janë themeluar në kohë, kushte dhe rrethana të ndryshme. Këtu ka një koincidencë. E para u themelua vetëm 3 vjet para shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, ndërka që dyta 8 vjet para se Kosova ta fitonte lirinë. Siç dihet, gazeta Dielli ushtroi influencë të madhe në afirmimin e çështjes kombëtare për pavarësi dhe një herësh nuk la anash nevojën e konsolidimit të shtetit demokratik shqiptar. Kështu ishte edhe me gazetën Iliria, e cila u parapriu ngjarjeve të bujshme deri në fitimin e lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Harry Bajraktari ka qenë pjesë integrale e organizatave shqiptaro-amerikane si Lidhja Shqiptaro-Amerikane, Dega Lidhjes Demokratike, Këshillit Kombëtar Shqiptaro-Amerikan e shoqata të tjera që luajtën rol të papërsëritshëm për lirinë e Kosovës. Zotri Bajraktari në të gjitha këto mekanizma
u angazhua duke qenë veprimtar, themelues dhe njëri nga figurat më të rëndësishme të komunitetit shqiptaro-amerikan. Shtëpia e Harry Bajraktarit në Armonk në New York u bë një seli diplomatike për forcimin e lidhjeve të shqiptarve me administratën amerikane. Shtëpinë e tij e vizitonin senatore, kongresmen, si dhe mikja e madhe shqiptarëve, senatorja e New Yorkut Hillary Clinton, tani kandidate prezidenciale në zgjedhjet e vitit 2016. Presidenti i Kosovës, Dr. Ibrahim Rugova, gjithmonë është ndalur në shtëpinë e zotrit Bajraktarit, kur udhëtonte për në Shtetet e Bashkuara. Ai gjithashtu shoqëronte shumë delegacione, politikan dhe aktivist për të drejtat e shqiptarëve nga Kosova, Shqipëria dhe vise tjera shqiptare, nga Maqedonia, Mali I Zi dhe Lugina e Preshevës. Harry Bajraktari, gjatë 25 viteve të shkuara, krijoi lidhje e ura që ndihmuan shqiptarët që nga presidentet e Shteteve të Bashkuara Bush e Clinton, Joe Biden, senatorët Bob Dole e Alphonse D'Amato, kongresistët Elliot Engel, Sue Kelly, William Bromfield e personalitetet të tjera amerikane si Madeleine Albright, Richard Holbrooke e të tjerë. I was walking around in Washington for many, many years saying that one day we're going to have a free and independent Kosovo. I remember one time we were holding elections in Kosovo that, of course, were banned and frowned upon by Milosevic and his regime. And so they wouldn't give me a visa, tried to get in, they wouldn't let me in. And I called a press conference on the border and I said, today I'm trying to get into Kosovo and Milosevic will not let me in, but I have news for him. One day we're all going to be in a free and independent Kosovo and we're not going to let him in. Në konferencën e Rambujes, Harry Bajraktari me mikun e tij Elliot Engel, kongresisten Sue Kelly dhe me një grup të këshillit shqiptaro-amerikan, shkuan atje për të ndihmuar delegacionin e Kosovës që të përballej në bisedime me delegacionin serb. Gjatë luftës në Kosovë, Harry Bajraktari u angazhua intenzivisht që përmes miqve me ndikim në administratën amerikane të ndaloj spastrimi etnik dhe masakra që bëi mbi popullin e Kosovës. Në vijimsinë e takimeve të shumta, ai së bashku me një grup shqiptaro-amerikan u takuan me presidentin Bill Clinton dhe kërkuan drejt për drejt që të ndërpritej gjenocidi dhe mizoria sërbe që kishte marrë për masa biblike. Harry Bajraktari ka financuar e ndihmuar formacionet e UÇK-s gjatë kohës së luftës në Kosovë dhe ka mbështetur financiarisht refugjatët të cilët u dëbuan nga Kosova nga forcat ushtarake të Miloševićit dhe gjithashtu, kur ata u kthyen, i ndihmoi në ndërtimin e shtëpive të djegura dhe të shkatruara. Zotri Bajraktari me miqtë e tij ka ndihmuar edhe në proceset e demokratizimit të Shqipërisë duke përkrahur konceptin qeveritar për të kalimin e vështërsive gjatë kohës së tranzicionit dhe projektet për zhvillimin ekonomik. Ai ka vizituar disa herë Shqipërinë dhe ka mbështetur hyrjen e saj në NATO dhe në procese të tjera integruese evropiane, ndërsa ka ndihmuar edhe shqiptarët e Maqedonisë për të drejtat e tyre kombëtare, ata të Malit të Zi dhe të Luginës së Preshevës. Kongresisti amerikan Elliot Engel, i shoqëruar nga Harry Bajraktari, kanë vizituar disa herë Kosovën, Shqipërinë dhe Maqedoninë. Në vitin 2005, ata morën pjesë në një manifestim të organizuar në Pej, ku rruga kryesore e qytetit u emërtua Elliot Engel. Albanians, whether they're in America, or whether they're in Albania, or Kosovo, or Macedonia, or Montenegro, wherever they are, they are the best friends to Americans. You can go around the world as Americans, and there are no better friends than Albanian friends. And that's really what I love about the Albanian people. Harry Bajraktari nuk i harroi asnjëherë bankat e shkollës së tij fillore në Baran. Në vitin 2000, me ndërmjetësimin e tij dhe të profesorit David Phillips, American Jewish World Service dhuruan $250,000 për realizimin e një projekti të madh të rrjetit kompjuterik në 7 shkolla të lugut të Baranit dhe të komunës së Deçanit. Harry ka dhënë një shembull të jashtëzakonshëm edhe në urbanizimin dhe ndërtimin e Vranocit, vendlindjes së tij.
Harry Bajraktari dhe Rustem Gesi janë investitorët më të mëdhenj shqiptar-amerikan në Kosovë. Ata investuan afër 40 milion dollar, duke blerë kompleksin e shtëpisë së mallrave në Pej, që tani mban emrin e babait të tij, Met Bajraktari, dhe është vendosur në bulevardin Elliot Engel. Investimet tjera janë edhe bodrumi i verës Stone Castle në Rahovec, fabrikën e drurit dhe ajo e metaleve në Pej. There's still a lot of work to be done and a lot of good work that I can do. There are still problems. We know that there are problems. We know that there's unemployment. We know that there's corruption. We know that there is the disaffected youth. But we can be part of a solution to those problems. And I think the bonds and the ties between the United States of America and Albanians is something that's very strong. Harry Bajraktari është një figurë komplete që padyshim u përket përmasave kombëtare. Një njeri me influencë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe një njeri që asnjëherë nuk harroi nga ka ardhur dhe gjithmonë e kthen kokën pas. Amerika për shqiptar s'ka qenë vetëm synim për të krijuar pasuri dhe lumturi, por edhe motiv për të ndihmuar atdheun prej nga vinin. Kështu vepruan Konica, Noli, Antonia Athanas dhe veprimtar të tjerë. Antoni Athanas ishte shembulli dhe mentori i tij frymëzues për gjatë rrugës së suksesit dhe involvimit në çështjen shqiptare. Për veprimtari dhe angazhim në afirmimin e çështjes së Kosovës, presidentja Atifete Yahjaga e ka dekoruar Harry Bajraktarin me medaljen presidenciale të meritave dhe presidenti i Shqipërisë, zotri Bujar Nishani, me urdhërin nderi i kombit, si një ndër figurat më të shuara të komunitetit shqiptaro-amerikan për çështjen shqiptare, mendim të vyer në afirmimin e Shqipërisë, Kosovës dhe vlerave tona në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, Malësia Gjakovës, për kontribut të jashtëzakonshëm në çështjen kombëtare dhe zhvillimin e miqësisë shqiptaro-amerikane, e shpalli qytetarën deri, kongresmenin amerikan Elliot Engel dhe veprimtarin e biznismenin shqiptaro-amerikan Harry Bajraktarin. Në vitin 2006, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës George Bush, për shërbim dhe pjesëmarrje qytetare, e dekoroi Harry Bajraktarin me një mirënjohje që u jepet personave për angazhim, karakter të jashtëzakonshëm dhe forcim të kombit amerikan përmes shërbimit vullnetar. Harry has done so much to advance the cause of Albanian freedom in both Kosovo and Albania. He's the glue that has tied everything together. You mentioned Illyria, that was the first paper. We mentioned the National Albanian American Council for many years, and just tying the community together. He does these things because it's from his heart. He really believes in helping people. He really believes in helping his own people, but he also believes in helping all people. And he has invested his time, his money, his effort in trying to put this all together. And he's been my indispensable partner in fighting for the Albanian cause in the 27 years that I've been in Congress. Every meeting that I've had and all the people that I've spoken with, from President Bill Clinton to Senator Bob Dole to Senator Mitch McConnell, on both sides of the aisle, Harry's been there with me, by my side. I've shared with him our ups, our downs. We've done it together. We've worked together. He's a real Albanian hero. Harry Bajraktari is a real Albanian hero.